pagesën që u kërkojnë ndaj punës që do japë, ndaj kontributit që do japë shumë në vend. Edhe nuk mendoj se është gjë e mirë, ose unë personalisht nuk e favorizoj të përgjigjen. Okay. Për shaka e ka prerë biletën për gjimë. Si e kështë e me? Jana Kojko. Jana. Ok. Kur temi do në dërkort, absolutisht është e vërtet i thërë, do në ndryshu nivelli pagë. Absolutisht. Unë do të flasë hapë, edhe pse me zhemi jemi të dytë devoketëri, pa se të kena bëhë atë koma një vitë, pra nuk i në atë kolau kur vanë. Që të prezë ditë shka, ti personalisht me të të ike jashtë? Po. Edhe zonja e kishte jashtë. Po, unë të dy nga jashtë. Mi tuaj nuk zjedhin që të kthehen në Shqipëri, sepse atere, nuk u pëlqen pagesa. Edhe shumë të rinjve besoj. Absolutisht, atëherë, këtë nuk të du të ndryshën të vjeti pagesa e fatire. A e që unë shokë të problem të tjetër është ndrydhë. Ndrydhë e njëzë për të protestuar, për të reaguar. Sepse politika të shtetë, në fakt. Temi të sinqerë me njëri tjetër. A e që mund më shqetëson, sot me të kërë alë, kam taku të rinjë, cilët punojnë në Kroaci, me 6 euro orë. Të rinjë, ishte dhe mosha ju. Ti nuk që mbush 8 vjeç, edhe punojnë në Kroaci me 6 euro orë. Sot marrë 28 euro, të ditë ose 50 euro. Këtu nuk i marrë gjë punë. Por, për të reagoj, nuk në reagoj se kam... I me mëndët është punë bashki nuk reagoj do, nuk protestoj do. Pra, jemi të ndrydhë, nështë jetë, nuk dalit do të kaloj këtë. Nëse nuk reagoj, atër, do vazhdojnë të rimë shumë, atër, vazhdojnë. Atër, vjen të kjo që si i mbjur, si i me bi, ashtu dhe ju të vazhdojnë të këtë jashtë dhe këtë në ne. Do më rëngë, farë, do më rëngë gjithë Brezilu, në ngjerimi ne, kushtë arë, kur thot një mikuim që është kakë marim vërtimi. Mi sotë. Atëherë, takimi për mendimin tim është kryer në formën më të shkëlqyer, gjë që ka bërë që të jemi me problematikat, me çdo gjë që neve na mungon, qoftë në arsim, qoftë në çdo aspekt tjetër që bëhet fjalë për jetën tonë. Dhe mendoj që arsimi është arma kryesore për çdo person, për çdo individ, duhet që të shkojë dhe të arrijë atë që ai do për më lart për mendimin tim. Dhe mendimin e pushtetit vendor dhe mora vërtet shqetësimet që kam të të rinjë sot për situatën të cilë ndohë dhe rësimin në Librasht, diskutuam për mënyrën se si do të dalim një këtë krizë, si do të zgjidhim, diskutuam edhe për, do të shumë për arsimin profesional, jo vetëm për arsimin e lartë, pra qëfar duhet bëjnë në zënësit që përfundojnë shkollën e mesin dhe nuk vazhdojnë arsimin e lartë, ku duhet fokusohen mungesa e kurikulave për profesionet ndryshme, që nesër të dalin zanatçi të mirë në tregun vendas. Shqetësim tjetër që ndava me këto të rinj ishte largimi të rinjve, pra cilët kanë zgjedhur përpara se të largojnë qeverin, të ikin vetë. I ftova që të bëjmë të punën. Do të qëndrojmë këtu, të largojmë qeverin dhe jo të ikim ne nga Shqipëria. Faleminderit dhe diçka tjetër. Një prej të rinjve ju bëri pyetje që megjithëse ju jetoni në Librasht, në falin në Tiranë, sa herë vini në Dorës për të bërë takime me të rinjt ose me të rinjt Librashtas? Unë ju përgjigja dhe personit që më pyet, unë jo vetëm në Dorës dhe në Librasht, unë çdo fundjavë prente të shtunë të diel, jam në gjithë zonën e Librashtit, të Trenjasit, në zonat rurale, pse edhe në Elbasan. Kjo e faktuar jam pranë qytetarëve dhe pranë njerëzve si vetëm në mënyrë për të dëgjuar dhe përqarë halët e këtyre njerëzve në cilin, të cilin ndodhe një situatë të vërtet të rëndë ekonomike. Është një situatë dhe që papunësia është ullë këmë kryqë dhe fukaralivu është ullë këmë kryqë në do shpi. Në sotëm ishte informati shumë interesant, ata shumë emocione e bisedoja me të rritë e shkollës së mesme i vendin që në Librasht. Pashi nevojët e tyre ishin kërkesa për njerësim cilësor
të shkollës së mesme por dhe një arsim cilësor në universitet. Kërkonin këshillim karriere që është kaq e domosdoshme për të ardhmen e rinjve të rinjisë shqiptare në përgjithësi. Kështu që unë mendoj që ne duhet jemi më pranë nëpërmjet projekteve të tilla, më pranë rinjisë që ajo mos braktisë vendin, po të studiojë dhe të integrohet në jetën socio-ekonomike dhe politike shqiptare. Gjatë takimit ju gjithashtu ndatë dhe një shëmbu ose eksperiencë personale që ishte edhe shumë e prekshme, ju morë shëmbu fëmijët tuaj. Si krahasoni ata me fëmijët ose të rinjt librazhda sot? Dhe çfarë mesazhi do të jepni? Në qarkun e Elbasan. Djeri është duke studiuar në Gjimani, në fakt eksperienca e universitetit që të mjekësisë së Minillit nuk mund të krahasohet me eksperiencën e universitetit të Tiranës. Është një universitet cilësor, sidomos në praktikat mjekësore. Dhe ajo që ka rungrit e të drejtë nga gjimnazistët e librarit është që internshipi në praktika duhet filloj i herët dhe duhet bazë në formimin e rinisë që kërkon të shkollohet në universitet tonë. Thank you.